Në burgjet shqiptare, 188 njerëz vuajnë dënimin e përjetshëm. Shpresa e tyre për të rikthyer sërish jashtë ka humbur që kur gjykatësi u vulosi fatin me një të rënd të çekiçit. 120 prej tyre jetojnë brenda një hapësire në burgun e Peqinit dhe 68 të tjerë janë caktuar të vuajnë qëndrimin në izolim në 7 burgje të tjerë. Bashk me të dënuarit e përjetshëm pas hekurave, sot janë 5315 persona, pjesa më e madhe e të cilëve janë të paraburgosur, konkretisht 3074. Ky numër ndryshon në mënyrë të vazhdueshme, prej arrestimeve të reja dhe mbarimit të afateve të dënimit, dhe për qeverinë, sfida qëndron tek sistemimi i tyre në 20 burgjet në vend. Duhet synuar që sistemi burgjeve të funksionoj, të jetë në ato nivele ku të mundet që të funksionoj optimalisht, pra dhe jo në nivele maksimale si që është bërë në një vit apo dy vitet e fundit. Mbi populimi dhe kushtet e papërshtatshme në disa prej institucioneve të vuajtjes së dënimit, janë problemet kryesore të nxjerra nga raportet periodike që hartojnë organizatat vendase dhe të huaja. Për drejtorinë e burgjeve, kapacitetet janë për 5730 persona, por vëzhguesit vendas dhe të huaj nuk llogarisin vetëm shtretërit si pjesë e funksionimit normal të sistemit. Numri 5800 është për te, rreth, të themi rreth 600 deri në 700 kuota për te numrit absolut të vendeve që kemi ne në sistemin penitenciar. Kur them numrin absolut, do të thotë që në çdo institucion penitenciar ka një numër maksimal kapaciteti. Ky numër maksimal është numër maksimal ideal, që do të thotë sa mundet, sa sipërfaqe ka të llogaritur mbi bazën në një parametri të përcaktuar në rregulloret e vetë kësaj strukture, se cilat do jenë hapësirat jetësore për një të burgosur. Nga ana tjetër, duke qenë se këto hapësira jetësore kanë ardhur në përmirësim, ka disa burgje të cilët megjithse kanë një numër apo një kapacitet personash X, ai ky kapacitet X nuk i përgjigjet legjislacionit të përmirësuar të që është në fuqi në këtë moment. Kur prandaj them që numri ideal i përcaktuar i kapaciteteve në sistemin penitenciar është rreth 5200. Rishikimet e kodit penal gjatë viteve të fundit, me prirje për ashpërsim të masave ndëshkuese dhe aksionet e shtuara që i shpallin luftë korrupsionit, informalitetit dhe narkotikve, kanë prodhuar statistikat e reja në institucionet e riedukimit, veçanërisht për ata individ që kapen dhe mbahen të mbyllur, derisa ndaj tyre të merret vendim. Intensifikimi i luftës kundër krimit të organizuar, veprave penale në fushën e narkotikëve kanë sjellë në mënyrë të veçantë rritje të numrit të personave të paraburgosur, sepse kur flasim për mbi popullim në sistemin penitenciar, duhet ta shikojmë në një lidhje shkallë më gjithëpërfshirëse se si ne përfunduam drejt rritjes së kësaj popullate. Lufta kundër krimit është një nga arsyet dhe motivet pse patëm rritje të popullatës në mënyrë të veçantë të shtetasëve të paraburgosur. Arsye tjetër, e cila është e përsëritur këto vitet e fundit, është që gjykata, domethënë, është e prirur më së shumti të japi masën e sigurisë arrest në burg, dhe jo alternativat e tjera të sigurisë. Kemi një numër e çon Shqipërinë të tretën në vendet e Këshillit të Evropës për numrin e personave të dënuar që ndodhen në sistem penitenciar, por gjithashtu dhe për numrin e personave të paraburgosur. Pra jemi vërtet në një vend që kemi një politikë penale shumë të ashpër, dhe kjo tregohet edhe nga numri i të personave që ndodhen në sistemin penitenciar për 101 banor. Thën kjo, kapacitet ne kemi në dy vitet e fundit është ndjerë përmbushja të themi e kapaciteteve apo plotësimi tërësor i kapaciteteve të paraburgimit dhe fillimi i një mbipopullimi që përpara dy vitesh në sektorët e paraburgimit. Mira të burgosur apo në proces gjykimi prej muajsh kanë qenë me syt nga kuvendi për të përfituar nga amnistia penale të cilën e kanë në dorë të paktën 84 deputet në parlament. Falja u votua më në fund dhe në precedentet e fundit, ajo pasohet nga amnistitë e vitit 2016 dhe 2020. Pritet miratimi saj prekosh, të dënuarit, personat që ndodhen në burgje kanë dërguar disa herë dhe letra për
në protest për të përfshirë, për të miratuar sa më shpejt kjo amnisti. Duke pa parasysh që në këto 8 vitet e fundit amnistit janë bërë në periudha jo shumë të shpeshta kohore, por shumë më herët bëheshin pothuajse çdo fund vit dhe të dënuarit e presin këtë gjë. E presin sepse ata duan të rikthehen pranë ngjyrit të tyre të familjes, duan që të kthehen me një, le të themi, vizion të ri për jetën, të mos i rikthehen botës kriminale. Pra është diçka që ata i kanë syt nga institutet të tilla. Por kur flitet për amnesti, pa diskutim që është shumë e rëndësishme të vijnë me shumë kujdes në balans interesat e të dënuarve dhe paraburgosurve në mënyrë të barabartë dhe jo në mënyrë selektive. Së pari, kritika ime për procesin e amnestisë është që nuk ju nënshtrua një konsultimi publik. Unë mendoj se kjo ka qenë një nga amnestitë më të diskutuara, debatuara të kohës, edhe për shkak se nuk ka pasur një majorancë në fillim, nuk ka pasur një majorancë për miratimin e të aftë për të, ose themi nuk ka pasur një mirë kuptim midis forcave të ndryshme politike për të miratuar amnistinë. Ne kemi dhënë komentet tona në lidhje me të, komentet cilat janë miratuar nga ana e Ministrisë së Drejtësisë. Gjithsesi, në çdo rast të një amnistie, ka njerëz të cilët kënaqen, ashtu siç u thash, ka njerëz të cilët janë të pakënaqur. Amnistia e miratuar së fundmi, e cila u materializua edhe në ligjin 33 të vitit 2024, është vlerësohet më e gjerë se dy amnistitë më parshme, pasi e rrit masën e personave të dënuar dhe masën e dënimit duke çuar në 4 vite për të dënuarit burra dhe 5 vite për të dënuarat femra, të cilët në amnistitë më parshme në ato të vitit 2016 masa ishte diku 2 vjet dhe në vitin 2020 fillon diferencimi midis të dënuarve meshkuj dhe femra 2 dhe 3 vjet. Tani është një amnisti akoma më e gjerë sepse rritet kjo masë dënimi siç u thash 4 dhe 5 vite dhe po ashtu edhe për personat e dënuar meshkuj mbi 60 vjeç dhe ato femra mbi 50 vjeç. Ligji i amnistisë u votua nga 110 deputet dhe presidenti nuk gjeti arsye për ta rikthyer në parlament. Veprime këto që çojnë në lirimin e menjëhershëm të 700 personave dhe ulje të viteve të dënimit për afro 400 të tjerë. Së pari në parim, amnistia është diçka shumë pozitive për sistemin e burgjeve, sepse duke pas në konsiderat edhe efektet e mbi popullimit që her pas here krijohen, por jo vetëm, dhe kushtet e vështira infrastrukturore të një pjesët institucioneve të sistemit penitenciar, por edhe në kontekstin e parimit të rehabilitimit dhe të reintegrimit, pra duke marrë disa element në konsiderat, është një proces që është i shëndetshëm. Me pasur një situatë të theksuar mbi popullimi në burgje në kohët e fundit. Amnistit nga pikpamja pragmatike shikohen nga ana e administratave në përgjithësi në vendet të ndryshme se një metodë për të adresuar çështjen e mbi popullimit. Dhe them kjo në momentin e parë, qëllimi kryesor ku ka qenë? Pra qëllimi kryesor ka qenë pikërisht adresimi një mbi popullimi që po vinte në rritje në sistemin penitenciar për shkaqe të ndryshme. Një nga shkaqet kryesore ka qenë një politikë ashpër penale. Shkaku dytë ka qenë reforma në drejtësi, për shkak se një nga pasojat e reformës në drejtësi ka qenë kozgjatja, rritja e kozgjatjes së hetimeve dhe të vendimeve së bashku me ashpërsimin e masave të paraburgimit. Vlerësoj se ky është shkaku kryesor. Mbi popullimin e burgjeve është tepër aktual, kanë arritur në pikën kulmore burgjet. Kjo e bërë prezente dhe nga vetë Ministria e Drejtësisë, nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve. Burgjet janë në kapacitetin e tyre maksimal, ku personat e ndaluar, qoftë të paraburgosur, por qoftë të burgosur me një dënim të formës prerë, detyrohet që të shlyejnë dënimin e tyre, apo afatin e paraburgimit në burgje larg banesave të tyre, për shkak se kapaciteti i burgjeve është ka arritur masën maksimale dhe amnistia ishte tepër e nevojshme, qoftë dhe për të dhënë një mundësi që burgjet të funksionojnë normalisht. Shfyrja pas amnistisë nuk normalizon vetëm hapësirat në dhomat e izolimit, por edhe portofolin, duke llogaritur të gjitha shpenzimet e kërkuara përfshi ushqimin, transportin, pagesat e gardianëve apo shërbimet e tjera të nevojshme. Kostot e një të dënuari deri para një viti ishin 25 euro, ndërsa sot ato llogariten në 30 euro. Pra me një llogaritë thjesht,
një i dënuar i kushton shoqërisë tonë 900 euro në muaj ose 10.800 euro në vit. Dhe me kapacitetet që mbajnë institucionet sot, shoqëria paguan 160.000 euro në ditë ose 59 milion euro në vit. Gjykata, domethënë, është e prirur më së shumti të japi masën e sigurisë arrest në burg dhe jo alternativat e tjera të sigurisë, sikurse është arresti në shtëpi, garancia pasurore, detyrimi për të parashitur, të cilat do ta lehtësonin shumë popullatën e sistemit të burgjeve dhe nuk do të ishte nevojshme që të kishte kaq investim dhe kosto edhe në aspektin financiar, por dhe njerëzor, sepse është një staf që kujdeset për këta shteta, si është në institucionet penitenciare, dhe e gjithë kjo përkthehet në një kosto që për një vend të varfër si Shqipëria është e papërballueshme përveç se efekteve negative. Një person i paraprgosur apo i burgosur i kushton jashtëzakonisht shumë shoqërisë dhe jo domosdoshmërisht i jep brapsht atë siguri të cilët ne e arrim nëpërmjet mbylljes së personit brenda një sistemi penitenciar. Shqipëria për shumë ka një shifër alarmante të personave të dënuar me burgim të përjetshëm për 100.000 pano. Dhe një nga rekomandimet e fundit të Komitetit për Parandalimin e Torturës së Evropës ishte pikërisht që ju duhet të gjeni metoda alternative dhe të krijoni mundësi dhe këtyre njerëzve që të rehabilitohen. Për të ulur kostot në burgje, disa sisteme mundësojnë punësimin e të dënuarve. Madje e drejta për të punësuar është një ndër shqetësimet kryesore në listën e ankesave që ngrihen në qeli. Puna është një kontribut i rëndësishëm në rehabilitimin dhe përgatitjen për të integruar në shoqëri. Legjislacioni i vendit tonë parashikon jo vetëm punësimin e të burgosurve, por edhe shpërblimin me para për punën e kryer. Qëllimi kryesor i dënimit është rehabilitimit burgosurve, pra dënimit tyre dhe bëhet për një kohë të caktuar me qëllim që kur ata ta kenë përfunduar dënimin të rehabilitohen dhe të reintegrohen në shoqëri. Me një kapacitet të tillë burgjesh që është maksimal, vlerësoj se është shumë e vështirë që të arrihet qëllimi i rehabilitimit për shkak se në burgje nuk mund të realizohen ato veprimtari të cilat duhet të bëhen për sa i përket burgosurve, qoftë për aktivitetin e tyre të punësimit, aktivitetin e kulturor që duhet bëjnë, veprimtari të ndryshme të cilat ndikojnë edhe në dënimin e tyre, mënyrën e rehabilitimit shpejt. Punësimi i të dënuarve ka si qëllim jo vetëm fitimin dhe zhvillimin e aftësive për punë dhe njohuri profesionale, por nga ana tjetër shpërblimi u jep të burgosurve një ndjenjë pavarësie, të cilën e kanë humbur gjatë vuajtjes së dënimit dhe njëkohësisht lehtëson barrën financiare të familjarëve me kushte të vështira. Për sa i takon pjesës së punësimit, janë marrë nisma, të cilat kuptohet që ndoshta nuk e kanë arritur atë efektin e dëshiruar në një kohë të shkurtër, por di që ka nisma të ndryshme në institucionet penitenciare ku të dënuar janë të punësuar dhe ata shpërblehen për punën e tyre. Por ka ende më shumë nevojë për kurset formimit profesional, për vende të reja pune në sistemin penitenciar për shtetasit e paraburgosur dhe dënuar, të cilët duke u punësuar, le të themi kjo punë, përveç se shpërblehet, i shërben atyre dhe për edukimin dhe rehabilitimin e tyre. Është menduar që burgu i Kosovës në Lushnjë të kthehet në një burg të hapur, në një mjedis ku të dënuarit të kryejnë punë në buqësi apo blegtori. Me gjithë investimet e bëra ndër vite, defektet që portretizojnë sistemin e sotëm të burgjeve në Shqipëri janë të lidhur me mungesën e stafit, infrastrukturën e dobët, mungesën e kujdesit shëndetësor dhe sigurinë. Për këto arsye, edhe ankesat që kanë të dënuarit e të paraburgosurit janë të lidhura me këta element. Ka një ulje të numrit të ankesave nga 2022-shin në 2023-shin, përsërisht është një numër i konsiderueshëm shtetasisht të dënuar dhe paraburgosur që ankohen pranë Avokatit të Popullit, Komitetit Shqiptar të Helsinkit ose edhe vetë pranë Drejtorit Përgjithshëm të Burgjeve dhe Ministrit të Drejtësisë. Kryesisht ankesat kur flasin për të paraburgosurit kanë të bëjnë me të drejtën për një proces të rregullt. Ankohen kryesisht kundër sistemit gjyqësor. Pretendojnë se janë të pafajshëm, se procesi tyre po zvarritet, se nuk do duhet të ishin në paraburgim, por duhet le të themi të hetoheshin në gjendje të lirë. Numri më i madh i ankesave është pikërisht që ne marrim, është pikërisht kozgjatja shumë e madhe e gjykimeve
në burgje të gjithë mendojnë që janë pafajshëm. Unë ende më duhet të shoh një të burgosur që ta kem takuar gjatë vizitave që ne bëjmë në sistemin penitenciar, i cili të thotë që unë jam i fajshëm, e kam bërë. Të gjithë mendojnë se janë të pafajshëm dhe se i kanë në mënyrë të gabuar, janë dënuar nga gjyqësori. Por kemi edhe një numër ankesash që lidhen me pretendime për trajtim të për dhunë apo për trajtim të papërshtatshëm. Këto ankesa kanë ardhur duke ulur. Ka dhe një kategori të tjetër ankesash, të cilat kanë të bëjnë kryesisht me shërbimet shëndetësore në sistemin e burgjeve, sepse sikurse ne po shikojmë edhe në popullatën, le të themi jashtë sistemit të burgjeve, ka një rritje të sëmundshmërisë, të sëmundjeve të ndryshme. E njëjta gjë reflektohet edhe në sistemin e burgjeve, pasi kur liria jote kufizohet, shpeshherë gjërat edhe amplifikohen. Pra, një ankesë që ti mund të kesh ndaj një problemi të caktuar shëndetësore përjeton në mënyrë më të shumëfisht nëse do të ishe jashtë. Dhe shpeshherë këta shtetas ankohen se nuk transferohen në kohën e dur tek qendra spitalore e burgjeve. Burgu i Tepelenës është njëri prej institucioneve që mban epitetin famkeq për kushtet e degraduara, hapësirat e vogla që lidh pa ajrosje dhe kapacitetet për të enormës. Për kushtet e këqija, raportet përmendin edhe një pjesë të ambjendeve të burgut Jordan Misja në Tiranë, e po ashtu edhe Shënkollin në Lezhë, Durrësin e Burrelin, ndërkohë për mungesë kushtesh. Me herët janë mbyllur burgu i Zaharis në Kruj, ai i Tropojës, i Sarandës dhe i Vaçarrit në Tiranë. Një nga burgjet që duhet të mbyllet patjetër në Shqipëri sepse mungojnë kapacitet, do të them, i mungojnë kushtet infrastrukturore dhe është mbi kapacitetin e burgut të Pelenës. Ai ka qenë gjithmonë në mbipopullim, megjithëse kanë tjetër është burgu me kushtet infrastrukturore më të këqija, një ndër burgjet më të këqija që është në këtë vend. Por ama është i pamundur të mbyllet për shkaqe gjeografike. Aty që ndrojnë persona të cilët do të gjykohen në gjykatat e atij asaj zone. Është e domosdoshme krijimi burgjeve të reja me kushte bashkëkohore, me kushte shumë më të mira se sa ato aktualisht për sa i përket të burgosurve, qoftë të paraburgos. Harta e burgjeve duhet të ndryshojë. Në masterplanin e përgatitur është parashikuar që të mbyllet burgu i Tepelenës, të kthehet në muze e po ashtu edhe burgu i Burrelit. Në Shqipëri, 0.2% e popullsisë është në izolim. Shifra na rendit ndër vendet me numrin më të lartë të burgosurve në raport me popullsinë, me 162 të dënuar për 100.000 banor. Në Evropë, mesatarja për këtë tregues është 116.1 të burgosur për 100.000 banor, aty ku listën e hap San Marino e Liechtensteini dhe e mbyll Turqia e Rusia. Sigurisht që faktorët janë dhe situata e gjithë shoqërisë shqiptare, faktor ekonomik, por dhe masat përsa i përket pjesës që ne ndjekim, pra si avokat, masat që aplikohen nga gjykatat janë kryesisht ato më të rëndat, pra është arresti në burg, ndërkohë që ligji parashikon disa masa shtrënguese alternative të cilat mund të aplikohen dhe masa arrestit në burg do të jetë e fundit kur nuk asnjëra masë tjetër nuk është e përshtatshme. Dhe kapaciteti burgjeve në nivelin e tyre maksimal, mbi ngarkesa e tyre, tregon të kundërtën që sot masat e aplikuara nuk përputhen me atë çka gjykata duhet kishin bërë, sidomos flas për kushtet e paraburgimit. Ne kërkojmë pa menduar se sa na kushton, ne kërkojmë që çdo person që në momentin që akuzohet për një vepër penale të jetë në burg dhe të jetojë të rrinë në burg, pra ka një presion shumë bas shoqëror, edhe për sistemin gjyqësor, edhe në përgjithësi, që ne kërkojmë të shohim në burg personat që ditën e parë kur marrin një akuzë. Ndërkohë që burgimi apo paraburgimi është mjeti fundit, thuhet, nga të tëra konventat të cilat garantojnë apo parashikojnë të drejtat e njeriut apo drejtat e personave në konflikt me ligjin. Që nga viti 2019, në Shqipëri është hapur rrugë edhe ngritjes së burgjeve private. Rregullat për funksionimin e këtyre të fundit janë të përcaktuara sikundër edhe kategoria e personave që mund të vuajnë dënimin aty, por institucionet private të dënimit kanë mbetur vetëm në letër dhe asnjë nismë konkrete nuk është propozuar për gjatë 5 viteve. Duke patur parasysh gjendjen sociale-ekonomike që ne kemi, në parim nuk është një ide e mirë, sepse presupozon që ka kosto, pavarësisht se ideja e burgut privat është që vetë shtetasi paguan kostot e tij
për të mbajtur në institucion të veçantë, por ne nuk dim se sa është kategoria e shtetasve të cilët detemi janë të pasurit midis të dënuarve dhe paraburgosurve në sistemin e burgjeve dhe deri në ç'i nivel do arrin të ardhurat e tyre të prodhojnë qëndrueshmëri për mbajtjen e një burgu privat. Besoj që fakti që ne e kemi miratuar, le themi, kuadrin ligjor që i hap rrugë mbajtjes institucioneve private, por nuk e kemi zbatuar, mendoj që janë autoritetet e burgjeve ato që duhet thonë sepse nuk burgjet private nuk kanë qenë një zgjidhje e zbatueshme dhe efektive deri më sot. Burgjet private janë më shumë një çështje e cila janë më tepër në njohuritë e mia, janë më shumë në kontinentin amerikan të aplikuar dhe nuk janë për standardet e Këshillit të Evropës ku ne marrim pjesë dhe që kemi si organizëm mbikëqyrës, nuk janë ndër modelet më të mira të mbuajtjes apo të garantimit të drejtave të qytetarëve më të mbuajtjes së dënimit. Gjithsesi, në planet e zhvillimit dhe në strategjinë e zhvillimit të drejtorisë përgjithshme të burgjeve, që është një akt i publikuar, zyrtar dhe i publikuar, nuk rezulton që të jetë ky si një nga qëllimet apo objektivat për të realizuar në të ardhmen e afërt. Duhet krijojmë burgje të reja, mënyra se si krijojnë ata, nëse do të jenë private apo shtetërore, sigurisht, si pas ligje aktuale, kjo mbetet për të diskutuar nga ligjvënësi që e ka këtë kompetencë kushtetuese. Veprat që kanë quar pas hekurave njerëzit në vendin ton janë të lidhura me vrasjet, drogën dhe vjedhjet. Populata në burgje ka moshë relativisht të re, ku dominon grup mosha 30 deri në 40 vjeç. Ajo që e veçon vendin ton nga të tjerët, është përqindja e ullët e femrave që kanë marrë dënim. Ato përbëjnë vetëm 1.3% të numrit të përgjithshëm dhe për këtë zëm vendin e dytë në Evropë.